njohë shqiptare Mihrie Braja është mjaft aktive në rrjetet sociale dhe ndiqet nga mira njerëz. Ajo bën postime të ndryshme, përfshirë këtu njoftime drejt projekteve muzikore, e po ashtu edhe për të rijat në anën personale. Artistja e mirënjohur së fundmi ka bërë një reagim pasi në TikTok ju montua një video me një burr. 55 vjeçarja ka reaguar ashpër duke thënë se këta persona që kanë bërë montazhe të tilla do të dënohen. Më tej këngëtarja theksoi se asnjë nga këto gjëra nuk ndikon në familjen e saj dhe në marrëdhënien me Naimin. E cili ishte reagimi i saj i plot? Këta dy veta kriminela që bëjnë montazhe të këtilla do të zihen shpejt dhe do të dënohen për këtë lloj krimi, se krim është. Normalisht unë nuk jam këtu dhe sigurisht që reagoj. Është e tmerrshme ku shkon mendja e zeze këtyre të mirëve. Unë s'kam nevojë për famë o të mirë, si jam e famshme. Asgjë që del prej këtyre plerave nuk na bën as mua as Naimin, as familjen time, që ndihemi keq, po për shkak të adhuruesve të sinqert po reagoj, duke ju premtuar se bashkë me organet e krimit kibernetik kemi më gjet juve që jeni munduar me na fyë mua dhe familjen time, shkruan Mihrie Praha në postimin në Instagram.